se çka ka porositur e si është bërë kontrolli i ushqimit. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, jemi në një restorant këtu në qendër të Tiranës, ku vetëm pak orë më parë, pra ka shijuar drekën presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky. Pram vetës kam kuzhinierin i cili ka përgatitur gjithë drekën për këtë delegacion, pra edhe për liderët e Evropës juglindore. Dhe me mua është Fundim Gjepali. Fundim, tregon paka shumë si ka qenë gjithë ai qas kur kam bri presidenti, me qenë se të gjitha rrugët kanë qenë të blokuara në atë kohë dhe nuk është lejuar as kalimi as kujt në kur ka mbritur pra delegacioni Ukrajinas dhe liderve të tjerë. Faleminderit për interesin e Klan Kosovës, faleminderit që keni ardhur atëherë. Është hera e parë që në këtu është zhvilluar një aktivitet në këto përmasa të mëdha sigurie, duke pas parasysh që Ukraina është në luftë, po flitet për paqe dhe presidenti është gjithmonë Zelensky gjithmonë në rrezik dhe për fat të mirë shkoi çdo gjë ashtu siç duhej. Dhe ata kanë ardhur një dhomë të veçantë, apo jo? Nuk janë bashkuar restorantit në pjesë të zakonshme. Restoranti për çështje sigurie është i bllokuar, ishte në ekskluzivitet të këtij aktiviteti. Dhe u preferuar edhe gjithmonë për çështje sigurie që të bëhet një nga sallat e mbrendshme që ne kemi, duke pas parasysh që kjo vilë është një vilë historike, monument kulturë e kategorisë parë, këtu ka pas jetuar kryeministra shqiptar, këtu kanë kaluar goxha personazhe që kanë vizituar Shqipërinë nga koha e komunizmit ka qenë shtëpi për të në kohët komunizmit. Dhe... Kjo ka qenë shtëpia e kryeministrit Adil? Qaçani. Po. Të kryeministrit në kohën e komunizmit. Ka edhe një vlerë pra historike restoranti në cilën janë ushqyer lidera. Pjesa që u bë pritja dhe me te u zhvilluar dreka, u zhvillua këtu dhe karikja që u zhvillur Zelensky ishte kjo këtu. Këtu është ulur presidenti Ukrainas, ndërkaq në anën tjetër. Këtu është kryeministri, këtu presidentja Republikës Kosovës. Po, na tregu atëherë, çfarë keni përgatitur? Atë ne kemi bërë një ne kishim prezantuar disa menu të ndryshme e protokollit të shtetit shqiptar dhe ata zgjodhën një menu mishi që ishte preferuar, që ishin konsultuar me shoqërusit e presidentëve dhe ata përgatitën një menu në formë menu degustimi që ishte përbërë nga një carpaccio vici e tymosur dhe gjysë e pjekur me perime të marinuara dhe një salcë djathi. Kishim një shkurtës me qiqera dhe një salcë pikante, pak pikante. Kishim një risotto me shafranin dumres dhe një ragu me mishë qingji, një filet të viqi me tartuf shqiptar dhe kishim një mbëlsirë me lajthi. Po, përveç jush, delegacioni ukrainas, solli ndonjë kuzhinier me vete? Kuzhinier me vete, nuk solli kuzhinier me vete, të gjithë gjërat që u përgatitën në kombinim nga stafi jonë. Dhe... Po, pati kontrol me qenë se... Qëfar loj kontrol? Do më thënë, të gjithë hyrje dalet ishin të kontroluara. Plus, këto ditë për para, ardhës se di ka pas kontrole të vazhdushme për me qenë për antibomb, për bombat, për këtë gjërat. Po, kushme? Për ndonja kontrol të lojt të ushqimit, nëse ka dyshimet të tila? Në këtë rast nuk ka pas kontrole të kësaj natyre, po duke qenë prezenca ime dhe një karrierë gjatë dhe serioziteti, pritje, dhe kam garantuar gjithmonë sigurinë e personave të famshëm që kanë lirë në këtë vilë dhe mu besua komplet mua siguria e ushqimit dhe gjithë gjërat. Zakonisht këtu janë kanardhe dhe lider të tjerë botror, zakonisht kur janë organizuar samitet të tila dhe edhe ku kanë qenë edhe turist. Po, edhe turist. Një personazh nga gjithë bota kanë ardhur, kanë vizituar në restorantin tonë. Megjithatë, ju më treguat më herët që nuk keni rastisur se hasur në një siguri ose masa kaq të rrepta. Në restorantin e Romës kam gatuar edhe për presidentin amerikan Joe Biden dhe ai ka një staf shumë të madh të sigurisë dhe ishim në ato nivele të presidentit amerikan.
Piese e kësaj drege do të thot kanë qenë edhe liderët, mirë po jo edhe presidenti i Serbisë, të pak të një nuk e keni parë. Jo, nuk e pas, nuk e di e ka qenë, do më thonë, nuk e di pse nuk ka ardhë, sepse nuk kam informacion të tilë, nuk ishte në kompetencat e mia prezenca kush ishte aftuar, po ne nuk ishte prezent. Po i pëlqeu ushimit presidentit Ukrainas? Po i pëlqeu shumë, e komplimentoi unë në fund të dregës shkove për shëndeta, dhe kryeministri jon i shqiptar na prezantoi me thurit për karrierën time dhe kush isha, dhe kaq, me ishte çdo gjë institucional, thjesht një përshëndetje në shpejt, gjithmonë për çështje siguri. Fundim, edhe ti je një ndër personat e rrall që ke pasur rastin me bë fotografi me presidentin Ukrainas. Për shkaq të sigurisë. Ja kërkova atë, domethënë të sigurisë, vetë nuk ishin dakord, po i në këtë rast e thyu atë rregull dhe më afroi. Ndra ka parë dhe ndeshmërinë e seriozitetit tim në këtë rast. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Si, faleminderit. Ndërkohë, emisari gjerman për Ballkanin, perëndimor Manuel Sarrazin.